Komisioni Parlamentar i Ligjeve miratoi sot me 14 vota pro dhe 1 kundër raportin që përmbledh pretendimet e grupit propozues të deputetëve për shkarkim të Presidentit të Republikës Ilir Meta për shkelje të rënda të Kushtetutës para dhe gjatë procesit zgjedhor të muajit prill. Me miratimin e këtij raporti propozohet Parlamentit nisja e procedurave të shkarkimit dhe ngritja e një komisioni hetimor për një seri shkeljesh të rënda kushtetuese nga Presidenti. Komisioni i Ligjeve i kërkoi dje Presidentit Meta të vinte sot në një seancë dëgjimore, por kjo nuk u bë mundur. Presidenti dërgoi një letër komisionit ku ai tha se ishte koha e pamjaftueshme të paraqitej në një seancë dëgjimore me ligjvënësit sot paraditen, ndërsa ftesën e mori dje pas dreke dhe kërkoi që kjo seancë dëgjimore të zhvillohej ditën e hënë. Qoneni 112 i rregullorës kuvendit i jep i njeh dhe i garanton të drejtën presidentit për të dëgjuar në komisionin e ligjeve, si dhe detyrimin e komisionit ligjeve për t'i krijuar presidentit mundësi të shprehet në këtë komision. Ndërsa lidhur me kohën në dispozicion është në vlerësimin e komisionit ligjeve për të përcaktuar datën dhe orën e mbledhjes se kur presidenti i Republikës ka të drejtën ose të vi të shprehet në këtë komision. Megjithatë, komisioni vazhdoi punën me dëgjimin e relatores që foli për një numër të madh provash nga veprimtaria e presidentit me shkelje të rënda të kushtetutës para dhe gjatë procesit zgjedhor, duke shkelur pashmëri dhe duke nxitur dhunë dhe urrejtje gjatë fushatës. Kërkesa për shkarkim është në vetvete një panoramë e qartë e vlerësimit të kolegëve tan deputet për të gjitha shkeljet që listohen atje dhe që në thel kanë të bëjnë me vlerësime për shkelje të rënda, flagrante dhe në mënyrë të përsëritur të kushtetutës para, gjatë dhe ditën e heshtjes zgjedhore dhe në fushatën elektorale të prillit 2021. Vendimi i sotëm ju përcoll më njëherë Parlamentit, i cili mblidhet nesër në seancë plenare. Ngritja e komisionit hetimor që do të vlerësojë kërkesën për shkarkim duhet miratohet në seancë plenare brenda datës 9 maj, që përkon me fillimin e 4 mujorshit fundit Parlamentit, kohën në të cilin nuk mund të ngrihen më komisione hetimore prej tij. Deputetët socialistë janë të detyruar të respektojnë me përpikmëri procedurat, sepse në fund është vendimi i gjykatës kushtetuese i cili do të vlerësojë hapat e procesit të ndjekur. Një nismë ngjashme 2 vjet më parë u mbyll me tërheqjen e socialistëve pasi Komisioni Venecias vlerësoi se sjellja e presidentit nuk dukej se justifikonte shkarkimin e tij. Për zërin Amerikës, Ilir Meta, Tiranë.